që nga 10 korriku, rreth 2000 qytetarë kanë kërkuar trajtim mjekësor në qendrën e mjekësisë familjare në Deçan për shkak të dyshimeve që janë helmuar nga uji i pishëm. Gjatë së ajntës, këtë komunë që gjendet në gjendje emergjente, e ka vizituar Ministri i Shëndetësisë Vitia dhe ai i Administrimit të Pushtetit Lokal Elbert Krasniqi. Dresa ka thënë se situata në Deçan është nën kontroll, Ministri Vitia ka njoftuar se disa mostra të analizave të ujit do të dërgohen jashtë vendit. Një pjesë e rezultateve ka dalë, një pjesë e rezultateve të tjera po pritet, sepse për disa rezultate do në kohë mbjellja kulturave bakteriale, dhe një pjesë e rezultateve të tjera do dërgohen edhe jashtë vendit për analiza më specifike. E vizitën e dy ministrave ka përshëndetur drejtori i qendrës së mjekësisë familjare Selman Berisha, drejtësa ka njoftuar se është në rënje fluksi shtetarëve për trajtim mjekësor. Unë e njoftova ministrin për të gjitha ato që kemi bërë deri më sot dhe unë shpresoj që mendoj se ju veç jeni të informuar. Gjatë 24 orëve të fundit trajtim mjekësor në qendrën e mjekësisë familjare në Deçan kanë kërkuar 250 qytetarë.